Sara, a mund të më ndihmosh të palos rrobat? Janë shumë nga larja. Sara, a mund të më ndihmosh të palos rrobat? Janë shumë nga larja. Sigurisht. Ku i ke? Sigurisht. Ku i ke? Aty në kosh. I kam ndarë sipas llojit. Pantallonat, fundet dhe bluzat. Aty në kosh. I kam ndarë sipas llojit. Pantallonat, fundet dhe bluzat. Si t'i palosim pantallonat? Dua t'i bëj që të rrinë mirë në raft. Si t'i palosim pantallonat? Dua t'i bëj që të rrinë mirë në raft. Së pari i sheshojmë mirë, pastaj i palosim për gjysmë dhe përsëri për gjysmë. Së pari i sheshojmë mirë, pastaj i palosim për gjysmë dhe përsëri për gjysmë. Po bluzat? A duhet t'u heqim rrudhat? Po bluzat? A duhet t'u heqim rrudhat? Po, për bluzat e punës i hekuros. Për ato të përditshme mjafton t'i palosim mirë. Po, për bluzat e punës i hekuros. Për ato të përditshme mjafton t'i palosim mirë. Ku t'i vendosim pasi t'i palosim? Ku t'i vendosim pasi t'i palosim? Pantallonat dhe fundet shkojnë në dollap, bluzat në raft. Çorapet i çiftëzojmë dhe i vendosim në sirtar. Pantallonat dhe fundet shkojnë në dollap, bluzat në raft. Çorapet i çiftëzojmë dhe i vendosim në sirtar. Sa kohë kursyem duke punuar së bashku. Sa kohë kursyem duke punuar së bashku. E vërtetë, kur punojmë bashkë është më kënaqësi. E vërtetë, kur punojmë bashkë është më kënaqësi. Paktën tani dollapi yt është i rregullt dhe i pastër. Paktën tani dollapi yt është i rregullt dhe i pastër. Faleminderit për ndihmën. Tani mund të pushojmë. Faleminderit për ndihmën. Tani mund të pushojmë.